Cili nga politikanët e Kosovës e kishe marrë në një film, edhe cili roli i kishe përshtat? Kjo është përgjigja kjo është pyetja më e thjeshtë, edhe përgjigja mund të më çonin në 3 natës, që u thua këtë përgjigje ta thosha. Sigurisht që Ramushin rolin e Rambos. Në film aksion. Në film aksion. Po, film aksion. Ai është luftëtar. Po, mishërimi i fjalës aksion. Është njëri shumë i fuqishëm, unë e kam shumë mik, edhe kam pas nderin që të jemi ftuar dhe në shtëpinë e tij, gjithashtu edhe Anita, e cila e la garën e Dancing Albania këtë javë, është mikesha ime, kështu që gëzoj një respekt shumë të veçantë për ta. Ok, interesant. Nuk e kisha mendu që do t'a japësh kaq shpejt këtë përgjigje. Thash mos po thua ndonjë aktor tjetër, po, jo, më që ke fiksuar. Po. Perfekt. Edhe ju premtoj që nuk mi ka tregu pyetjet. Se janë ca... Edhe ne të premtojmë që kur ta kemi Ramushin në emision, do t'i themi që e ke ftuar. E ke propozu dhe e ke ftuar. Edhe presim kur të aftash. Termal, pak rreth temës tënde, rreth kësaj që bën ti, motivimi. Na thuaj pse ne flasim kaq pak për gjërat për cilat mendojmë kaq shumë. Në më thënë, shumë mendojmë, po pak flasim për disa gjëra. Kjo ndoshta është një nga, le të themi, problemet që zgjidhet në këto trajnimet që unë bëj. Me që a fjala... Si zgjidhet? Me që a fjala me 10 dhe 11 djetorë, ne dojemi përsëri në Prishtinë, edhe unë të falenderoj sepse nga emisioni jotë atëherë, kur unë erdha këtu dhe promovova trajnimin tim, pati një fluks kaq të madh, edhe unë se kisha ditë që ju keni kaq shumë influencë në këto TikTok e Instagram, po aq meme sa ka marrë nga emisioni ju, si ka marrë nga asnjë emision as në Shqipëri, as në Kosovë, edhe pati një boom shitjes të trajnimit, edhe mbi 1500 veta kanë qenë tek sala Klan Arenës. Kështu që ne vendosim që të vim përsëri në 10 dhe 11. Pse flasim kaq pak për ato gjëra që mendojmë kaq shumë, theti. Unë besoj që ne kemi frikë të përballemi me dhimbjen. Dhe kemi diçka që e mendojmë gjatë gjithë kohës, por kemi frikë ta themi. Në këto trajnime, ne mësojmë se si ne të shkojmë dhimbjes përballë, të shkojmë frikës përballë. Edhe kur ti bën atë që ke më shumë frikë, atëherë ti fillon edhe e kupton që kjo nuk është aq e frikshme dhe në atë moment kjo frikë e humb efektin që ka mbi ty, sepse është thjesht diçka, është një mendim që ekziston por jo i frikshëm. Dhe un jam si thua praktikant i këtyre ligjeve që ndoshta dikush që më dëgjon tash më thotë, "Oh, që nga i çmendur ky." Por un besoj që ekzistojnë edhe pse ne nuk e shohim ose pse nuk ka fakte, dhe janë këto ligjet e mendjes, siç është për shembull dhe ligji i tërheqjes, që ne jemi ajo që mendojmë në më të shumtën e kohës. Pra ti je ajo që mendon në më të shumtën e kohës dhe ti bën atë që mendon në më të shumtën e kohës. Dhe gjej pak. Në më të shumtën e kohës njerëzit mendojnë për negativitet, mendojnë për diçka të frikshme që mund t'i ndodhi ose për diçka të keqe që i ka ndodhur. Dhe sjellin të dyja këto ndjenja, këto ndjesi, i sjellin në tani dhe këtu. Dhe unë i premtoj që nëse keni durim dhe të vini në një nga këto trajnimet e mia dy ditore, që është një eksperiencë jetë ndryshuese, full intense, janë dy ditë nga 12 orë në ditë, por është e çuditshme që njerëzit nuk dalin nga salla për të dy ditët, 12 orë pa pushim. Ne mësojmë se si të rrisim dëshirat dhe të ulim frikrat, sepse në këtë moment jeta jote zgjerohet. Dhe nëse dikush që po më shikon tani ka vërtet këto shqetësime të cilat mendon negativisht në më të shumtën e kohës, unë i them që jenë rrezik sepse ne tërheqim atë që mendojmë, kështu që duhet të ndryshosh atë që bën fokusi, pyetjet. Okej. Okay. Më falni se unë kur futem në training po, mode, unë jam kështu. Edhe ne po të dëgjojmë me kënaqësi sepse edhe qëllimi jonë është që këto që i thua po, në trajnime nuk mund të vinë të gjithë aty ti dëgjojnë. Atëherë mund të bëjmë të librin. Atëherë mund të bëjmë të librin edhe mos paguajnë nga 120 euro, po të paguajnë 12 euro. Ndërkohë derisa ti mban trajnime për të tjerët, i motivon ata. Po ty Ermal, çfarë të motivon jetë? Mua më motivon shumë kur
shikoj që njerëzit rreth meje dhe ata që preken nga ajo që unë bëj, janë të lumtur.